Erdhe Ramazan bashk me na ba, erdhe Ramazan bashk me na ba. Këto dit kam vlerë me shumë së një jetë të tërë. 30 dit janë të shëjta, 30 dit Ramazan të shpejta. Ja Allah na mundëso këtë agjërim na bra. Muaj me shirës, shejtoni mbyllur, hape zemrën vla, mos e mbajtë mbyllur. Arom Rameti, arom Ramazani, muaj agjerimit është Kurani. 30 dit janë të shejta, 30 dit Ramazan të shpejta. Ja Allah na mundëso këtë agjërim na prano. Ja Allah na mundëso këtë agjërim na prano. Muaj me shirës, shejtoni mbyllur, hape zemrën vla, mos e mbajtë mbyllur. Arom Rameti, arom Ramazani, muaj agjërimit është Kurani. Ja Allah na mundëso këtë agjërim na prano. 30 dit janë të shëjta, 30 dit Ramazan të shpejta. Ja Allah na mundëso këtë agjërim na prano. 30 dit janë të shëjta, 30 dit Ramazan të shpejta. Ja Allah na mundëso.